Të nderuar shikues, përshëndetje edhe nga unë, po takohemi në këtë pjesë të dytë me një temë besoj me interes për publikun. Disa nga titujt që sot mund t'i lexojmë në televizione, portale janë Rahu burri gruan, djali vran baban, u plagosën dy miq, e shumë tituj të tjerë të kronikës së zezë. Ditë më parë u shënua dhe dita ndërkombëtare kundër dhunës. Duke marrë shkas nga kjo, por edhe nga këta tituj, sot do të flasim për temën a jemi ne shoqëri e dhunshme, a kemi opsion dialogun për zgjidhje të konflikteve. Si mysafir të parë për diskutuar kemi zgjedhur një shkrimtar i cili shkruan dashurisë dhe paqes. Është ky Albatros Regja, i mirë se erdhe. Albatros, faleminderit për prezencën. Faleminderit dhe juve për ftesë. Më bëri shumë përshtypje kur më pyete pse më zgjedhë mua për këtë temë. Jo rastisht ju kemi sot në studio, po diskutojmë për një temë e cila thënë të drejtën kohëve të fundit është goxha shqetësuese. Nuk është vetëm kohëve të fundit, ç'është ajo se ne po bëhemi pak më të vetëdijshëm për këtë punë. Unë për veten time si artist, por edhe si njeri, gjithmonë kam qenë i preokupuar me këtë çështje. Jo domosdoshmë me fenomenin e dhunës si një diçka sociale, por me diçka më të ngushtë, që ato janë si motra. Kam përshtypjen që kemi problem të madh me mosdurueshmërinë. Po ne kemi nervat në tel. Edhe si njerëz, si popull, kjo është një fenomen që na ndjek ka një kohë, pat një periudhë që e patëm përshtypjen thuj se u qetësuam pak. Po pak. Por kjo është rikthy, domethënë ajo mungesa e durimit, mungesa ti frysh vetes, unë them ato një numërosh deri në 5 do me veten tonë. Kaq duhet numërosh deri në 5, edhe kalon ajo. Kur doherë është një çështje tjetër që më shqetëson. Ne përpiqemi të emitojmë kulturat perëndimore, ku atje është ndoshta krejt normale të del njëri në klub, edhe ka një mosmarrëveshje me dikë dhe zgjidh atë si thuhet fair. Kapën fair e zgjedhin aty dhe po secili vazhdon jetën. Te ne nuk ekziston ky koncepti, domethënë kjo punë përfundon ditën e Kiametit. Zgjat, edhe ka pasoja, ka trauma që shkojnë përtej individëve, që pastaj rrjedhja te anëtarët e tjerë të familjes, te shoqëria. Edhe është diçka që është shumë e rëndë. Pastaj këta e vrejnë edhe në dimensione tjera të shoqënisë, njerëz e vrenë në shkollë. Unë për veten time që para 10 vitesh kam folur për këtë fenomenin e dhunës në shkolla, sepse aty i vrenë shenjat e para, sepse fëmijët kopjojnë modele. Kopjojnë modelin para se shoqënia me kuptu që ai model që është vendos. Edhe kur s'kemi reaguar në ato, tash kemi raste që janë me të vërtetë shumë të mërshme për shkollë. Unë për veten time këtë është mosdurueshmëria për mua shumë problem, e vrenë trafik. Të e vrenë trafik dele dhe unë për veten time i fry shumë vetës. Po, pikërisht nga jeta e përditshme, Albatros, ne e dim që jetojmë në një kohë ku ka probleme ekonomike, ka papunësi, besoj edhe këto janë pak indikator që njerëzit ndoshta mos ta kenë durimin për të zgjidhur problemet me anë të dialogut. Më bëri përshtypje që thash që ishte një kohë kur menduam që pak u qetësuam. Ishte kjo periudha pak vite pas luftës apo ku e mendon? E kam fjalën me njëherë pas luftës. Me njëherë pas luftës. Disa vite pas luftës. Se vinin prej disa protestave, genocidit, dhunës, apo si lidhet kjo me historinë? Ndoshta kjo, nuk jam në ekspert i fushës, po kam atë përshtypjen që në natyrë gjërat e kanë atë sinusoida, diçka shkon lart, pastaj është e procesi e kundërta, njerëzit ngopen me të keqen edhe një farë formë në mënyrë të pavetëdijshme i bëjnë rezistencë të keqes. Kjo është mendimi jam, mund të jem gabim, por në esencë prapo e them këtë, është mosdurueshmëria të njerëzit, është problem shumë i madh. Kjo fakti që njerëzit nuk kanë durim të qasin dera dhe problemeve më të thjeshta. Kjo pastaj sigur transplantohet në çdo segment të shoqënisë. E vrenë trafik, e vrenë kur pret në radhë të komuna, e vrenë kur pret në radhë për një bilet, e vrenë kur pret në radhë... Në rasti fundit për bileta, sepse sa po diskutuam për lojën. Për me marrë një shërbim, supozoj me pagu një faturë, edhe nuk është normale kjo, sikur qytetat të tillë të transplantohet kudo. Unë e vrej, edhe për të them, kam folë shpesh në për emisione, bisa dhe shkruj në gjërat e mia, që është më thonë ky farë dhune nervoze, mrenshme, të një palumëturie mrenshme, të në shpreje të një palumëturie. Pre nga vjen, Albatros, e ke menduar ndonjëherë pre nga vjen gjithë kjo? Unë mendoj që njerëzit tonë nuk ndihen të përmbushur.
nuk ndihen të përmbushur, kjo është problemi. Del zot mëngjes edhe mendon si ka me plagë ditën. Nuk mendon diçka që ka me bo kreative, me çka ka me pasunu shpirtnisht veten, me diçka me cilin ka me qenë i kënaqur me veten, po as si ka me pështy këtë ditë, kur tjetuari qëndrohet prej kësaj masës kur zgjohesh me ide, sot është një mundësi e re, një diçka që unë mund të bëj më shumë, më ofrohet një mundësi, po kalon ato ose si ta shty këtë ditë, domethënë zgjohemi me idenë si të shkojë, kjo ka një problem, domethënë si shoqëri njerëzit nuk ndihen të përmbushur. Kjo mungesa e ndjesë për fakti që në vendin tonë, në shoqërinë tonë nuk mundesh e ke ndjenjën që nuk mundesh me i prek në minimumin e ëndrave tua. Njerëzit i bën nervoz, domethënë i bën njerëzit nervoz. Do tash kur i pyet domethënë është ajo çfarë kur i pyet njerëzit pse e bëre një gjë. Çdo muhabet, mos them tash çdo, shumë po një pjesë e madhe e bisedave përfundon në faktin se njerëzit nuk shohin perspektivë. Dhe kur fjala për perspektivë nuk mendoj vetëm perspektivën ekonomike, është edhe kjo pjesa tjetër. Pastaj kjo gjendje transplatohet me një fenomen tjetër që është po ashtu shumë i keq. Kur dikush përpiqet me bëj diçka, nuk e arrin. Tjerët e sulmojnë, tjerët e dhunojnë, shpirtnisht e helmojnë, sepse është si model, ajo e keqja kopiohet, transplatohet, shumohet, sikur ato një bakterie që futet e damshme në trup që shumohet më të shpejt, edhe keqja e ka atë. Nëse kthehemi mbrapa, gjenerata përpara Albatros, për shembull kemi dëgjuar, ndoshta i dëgjojmë edhe sot, disa thënie cilat janë bartur brez pas brezit. Kush të rrejt të don, dajo ka dalë prej xhenetit. Pastaj ka pas në shkolla dhunë e cila thënë të drejtën as nuk është menduar që duhet të tregohet në shtëpi prej mësimdhënësve. Tash kemi një vedisim në këtë pikë, pavarësisht që ekziston ende, por të paktën në media ose në shoqëri civile diskutohet dhe dënohet një dhunë e tillë. Ne merremi me pasojat, nuk merremi me shkakun. A është kjo e Ballkanit në përgjithësi, e shqiptarëve sepse kanë jetuar në një ambient dhunshëm, nëse mund të themi. Të gjithë popujt në historitë vetë, dikush më afër, dikush më larg, kanë përjetu këtë. Mos harrojmë se Evropa i ka dhënë të drejta femrave shumë vonë. Në Amerikë, deri para 40-50 viteve, kanë luftuar për gjëra elementare. Njerëzit janë dalë në bazë zyrës së ngjashme. Nuk kemi shumë dallim ne prej tyre. Çështja është se ne jemi popull i vogël edhe këto gjëra jehojnë më tepër. Tash merremi me pasojat, dhuna, rrahu, gjëra. Këto janë pasoja. Për mua esenca është dhuna shpirtërore, të dhuna sociale, të dhuna psiqike, ka të shumë kategorizime që ekspertët mund të flasin me muj. Po unë po e thamë një emër më artistik, dhuna shpirtërore, që njerëzit ai presioni i heshtur që i bëhet individit, dhe ky presioni i heshtur pamundësia e individit që të shprehet, që të realizoj vetveten, kjo rezulton në atë farë nervoz, e cila nervoza krijon dhunë. Tani nuk është fati jonë që nuk jemi shoqëni e resurseve, sikur që është për shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku një nxënës mundet me shku me marrë një armë dhe me fut shkollën me vrarë. Nuk duhet të presim këso shpërthime sikur që ndodhin edhe në Perëndim. Te ne këto dhamin edhe më tepër, dhamin edhe atje, po te ne si popull i vogël, si vend më i vogël, të krijojnë edhe një traumë edhe më të madhe. Kjo pjesa e dhunës shpirtërore për mua shumë e rëndësishme. Për këtë çdo herë dhe kur shkruaj edhe njerëz përpiqen mi përkujtu me veprën tënde me ato, që këto dimensione janë shumë të rëndësishme. Një njerëz që nuk është në gjendje të projektoj paqe dhe qetësi në raport me njerëzit e vet më të afërt, të flas me dashurin, partnerin, burr, grua, whatever, çka do të jetë. Sepse sot bota ka evoluar, jo se gjithë njerëzit dëshirojnë të martohen. Pastaj me fëmijët, me shokët, ky njeri nuk mund të projektoj paqe, qetësi dhe shoqëni. Ata kanë se gjërat lidhen aty. Nëse s'ke durueshmëri, tolerancë themelore në komunikim me njerëzit, tu si pritet ti me pas komunikim me tjerë, të je i rrejshëm. Nëse nuk je në gjendje me projektu dashuri me njeriu që ti e ndjen si diçka shumë të madhe mbrana vetes, si kemi projektu dashuri minimale me dikë tjetër. E tash
Po taj ne jemi popull e pak arkaik, të flasësh për këtë gjë, kam probleme tjera, si po më flet ti mu për dashurinë, për durimin, po sa problemin e kam këtu. Po këto janë gjërat esenciale në jetë, këto janë gjërat themelore në jetë, këto varet a jeti i lumtur, a si i lumtur, a je rahat, a nuk je rahat. Nëse ti nuk je rahat, i madh nervoz del në rrugë, dikush ta zë rrugën me një makinë aty, s'ke durim edhe tash gjithat mbledh e pagun faturën ai tjetri. Edhe pastaj lindi këto tituj në gazeta dhe ne merremi këtu diskutojmë me orë të tëra, japim mendim shumë të madh dhe gjëra të thjesht ajo për mendimin tim fillon prej faktit kur prindi i thot fëmijës hajt më le rahat. Këtu e ka gjenezën, domethënë duhet të shohim pak më tepër drejt vetes. Faktit për shembull, supozojmë unë të bëj këtë muhabet shpesh në mes të mi, pyes fund ditës ta më trego fëmijës tanë, dashurës tanë, një shokut, shoqës, a e ki tregu sot sa shumë ndjen për atë njeriu, ose s'po sa pak diçka prej asaj që mund tërë ditën flet këtu, a ke parasysh? Jo, si kam tregu. Është punë krenarie. Jo, këto janë muhabete shumë arkaike, këto janë shumë për mua janë të pakuptueshme. E tash kur ja mohojmë këto ndjenja njëri tjetrit, normal që njerëzit ndihen, krijojnë një farë stresi që akumulohet, që dikush shpërthen, që dikush nuk shpërthen. Unë s'jam psikolog, s'jam që flas pi asaj çka njeriu mund shohim, pa vizën pi vetes. Me profilin tënd, sepse pas do të kemi të ftuar një sociologe në studio për të diskutuar në përgjithësi për këtë shoqëri. Ti dëgjojmë, ti ndjekim bashkë Albatros disa opinione të qytetarëve, çfarë mendojnë ata për neve, për veten e tyre, sepse janë qytetarë të Kosovës. I ndjekim bashkë. Si shoqëri jena me të vërtetë në Dhunshme. Në di një 2-3 raste që kam qenë ndërmjetës më marrë veshë një farloj bese që për një pasqyrën parking ka pas vrasje dhe janë trauma, po vëdisëm ka dalë. Jemi ndoshta ma shumë se mesatarje, krahasuar me vendet perëndimore për shembull. Na pak ma tegër si në gjak, reagojmë ma shpejt. Jem shoqëria Dhunshme dhe shumë agresiv, bilem. Shoqëria Dhunshme. Sepse për një cikrem diçka ndodhen tragjedi familjare. Edhe i kontribuon edhe vetë shteti këtyre sene. Thash nuk ka preventiv. Anë kohesh nuk merr mbrojtje kurkush. Për ata vinë edhe te këto tragjedije, te vrasjet. Për pak nxehemi, se dim kufinin ku e kemi. Varet individualisht, individ dallojnë për njëri tjetrit, do janë më të nxehtë, do janë pak më të qetë. Ata më nxehtë, ku më di ka ndaj farë probleme tash në varë, secili ka probleme të veta, po në përgjithësi jena njerëz të mirë. Dhunshme nuk jemi për nga natyra, kurse nervoz dhe agresiv jemi, për shkak se kemi në realitet tepër stresues. Dëgjuam bashkë disa opinione të qytetarëve Albatros, ajo që u pa është që e pranojmë që jemi pak agresiv, ndonjëherë jo shumë dhunshëm, jo durueshëm, atë që e diskutuam më herët edhe bashkë. Të pyes ty në vazhdën e pyetjeve të qytetarëve, çfarë natyre je? Si reagon, si zgjedh problemet? Unë e pranoj, dhe kam pranuar sa herë, domethënë unë jam pjesë e këtij populli, tash mos dal këtu i rrejshëm me lut rolin e engjullit. Unë në një të kaluar kam qenë shumë agresiv, për një fjalë goje kemi ngel aty një muj ditë. Po njeriu duhet të evoloj, duhet të evoloj, tash ka raste kur shpërthej, kapi, bëj në gjë, ka moment, po kur e krahasoj me veten më herët, është më rrallë. Keni ndryshuar? Njeriu duhet të evoloj, duhet ta shoh veten në pasqyrë, duhet t'ia pranoj të metat të vetes. Dhe unë kam bërë një dialog me veten, kur kam thonë cili është problemi yt, problemi im kam thonë, jam i palumtur, pikë, edhe jam i palumtur, arsyeja krejtësaj nervozës time,
që shpërthen këtu atje, këtë mua betë kam po me vetën para një 6-7 vitësh, ka arsye se unë jemi pa lumtur, edhe pikë. Tash kam filluar të i adresoj ato çështje që për menimin tim kanë ndikim themelor te fakti a jam unë i lumtur apo nuk jam i lumtur. Duke i dhënë hapësirë vetës që të plotësohem në pikat që mu japin një farë lloj kënaqësie, kam kuptuar që edhe si njeri jam qetësu, ka filluar me tregu mirë kuptim, me tjerë, dhe më njerëzit sidomos që nuk që qëllimshëm të ngacmojnë për X ose pa arsye, sepse ai një njeri në parking është një lloj ngacmimi ajo. Ajo që ka unë sot dëshiroj me cek, se për mua është shumë shqetësuese, është kjo forma e ngacmimit që bëhet tash në mënyrë të institucionalizuar. Sot janë institucionalizuar thashë themet, një rubrikë roz shkruajmë çka mos. Modelet më të këqija replikohen aty dhe është okej ajo. Përpjekja është me emituar një shoqëri amerikane, e cila i ka 300 milion njerëz, ka një industri të madhe edhe personazhet të cilat përflitën aty, ata i kanë nga 20-30 truproje, jetojnë në pallate që siguru me kamera, me gjithçka bën jetë prallore, ç'a fole një fjalë, ai fole 2 si le fort për shtypje. Ndërsa ne nuk kemi të tillë. Edhe kjo natyrisht që pastaj patëm rastin e fundit që ndodhi në Tiranë, domethënë me që ka përfshi edhe emra të jetës publike, ato kanë filluar me stigmatizua një këngëtar. Edhe po kështu fillojnë ato, domethënë për një sherr ndoshta krejt banal. Krejt banal. Po këto lidhen domethënë sepse tash thashë themet janë institucionalizuar dhe thashë themet shiten me petkun e gazetarisë, si jemi në Amerikë, njerëzit kanë familje, kanë njerëz tjerë cilët mund dihen fyer. Jemi shoqëri cilët jemi ngushtë, jemi afër. Do t'i kemi domethënë. Pikërisht te kjo albatros për të vazhduar, si e gjykojmë ne dhunën? Jemi dëshmitar të asaj, më kujtohet, ka edhe raste të tjera, por nëse flasim për një rast që kishte ndodhur pikërisht në Shqipëri, besoj ka ndodhur në Kosovë, por ka qenë rrahja e një fëmije autik që e mbaj mend dhe gjitha rrjetet sociale e kanë gjykuar dhunshëm dhunën. Në kuptimin që nëse ajo e ka ra, unë ja kisha bë kështu, e kisha varë këtu, si e gjykojmë ne? Prapë të regojmë edhe në gjykim të regojmë të dhunshëm, pavarësisht që ajo meriton dënimin institucional, por a duhet ne të jemi kaq dhunshëm në komentet tona? Kur dhuna është i vetmi model që nje, edhe përgjigjet dhe dhunës është po është dhunë. A nje si shoqëri model tjetër. To është pra ashtu të pyetja. Ne nuk njohim një model tjetër, pos modelit që qasjes radikale ndaj problemeve. Po ndryshon kjo, po ndryshimet janë të ngadalta. Por edhe kjo është një gjë tjetër që duhet me thonë. Ne na pëlqen të bëhemi një me masën. Nëse masa merret me një fenomen, dhe unë do ja jap një përkraje të vogël këtij fenomeni, me atë mënyrën se si mendon që është më e mira. Ndryshimet i bëjnë njerëzit që ndahen prej turmës, njerëzit që kanë guxim me fol ato që shumica e hesht, njerëzit që nisen prej vetës, njerëzit që nuk gjykojnë të tjerët, që kanë një lloj mirëkuptimi edhe për budallëllëkun e tjetrit. Njerëzit, ne si popull e kemi shembullin e nanës të re, si përfaqëson këtë idenë e dikujt që mundet me pranu tjetrin me të gjitha të metat. Nëse ne, unë të thjesht them që duhet bëhemi liberal të vërtetë. Si shoqëri ne nuk jemi liberal. Flasim për liberalizmin e kuptojmë që diçka cool, më vesh mirë, me shku me një klub, me nejt me njerëz caktum, edhe unë jam liberal. Jo, liberal është të kalosh kohën me një njeri që nuk mundesh me e duru. Të rrish me diken që as 5 sekonda s'kishe mujt me ia dhënë, po ta kesh durimin me e dëgju. Edhe kjo ne na bën pak më bëmi shumë sinqert. Në muhabetet tona ka shumë situata kur bjen fjala për një X, ne themi, s'mund ta durojnë ata. Po pse s'e duron? Po s'din me dhënë përgjigje, pse nuk e duron? I pengon fytyra, i pengon zoni, i pengon energjia jetësore që e ka, kur analizon s'ka asnjë gjë, krejt është një lloj fashizmi i heshtur, i pa asnjë arsye, domethënë. Unë gjithmonë e habitem me njerëz, thonë, po nuk më duru këto. Po pse s'e duron? Nëse jep përgjigjet sinqert pyetjes pse nuk e duron X-in apo Y-in, edhe jenë gjendje këtë vërtetja pranë vetës, unë gjithmonë këto muhabete kam dëshirë me mbyll me atë këngën e Michael Jacksonit, që thot look at yourself in the mirror. Michael Jacksoni ka ricikluar një vërtet shumë të madhe, po Imazh ka qenë Michael Jackson edhe ka pas fuqi me dhënë pesh
cool ati muhabeti. Po, aty është e vërteta, s'ka tjetër. Kam një pyetje të fundit, Albatros. Sot erdhëm në konkludim në këtë bisedë timen me ju që deri dikun jemi vedisuar ndoshta për ta raportuar, sepse dikur edhe nëse kemi dëgjuar dhunë në familje, në fqinjin tonë, kemi thënë që është punë e tyre, që nuk ndodh ndoshta në vende tjera. Kjo ka nis pak me ndryshu. Pak, jo aq shumë sa do të dëshironim. Në përgjithësi sot flitet për dhunën ndaj krave, dhunën në shkollë, ju e përmendët këtë dhunën shpirtërore që nështë është shumë e rëndësishme. Besoni që pavarësisht gjendjes ekonomike, krizave që mund t'i kenë njerëz financiare, ne do të vedisohemi si shoqëri dhe dialogën do ta kemi opsionin e parë për zgjidhur problemet, ose ndoshta ta bëjmë këtë bisedën që e keni bërë ju me pasqyrën për gjetur problemin që e kemi si individ? Tas, unë pak jam marrë me këtë fenomen kohë të fundit, kam lexuar thjesht për kurreshtin time. Po dhe kam bërë një lloj hulumtimi në për shkollat e Prishtinës. Ne kemi një lanë që të landa edukatë qytetare, kur gjitha këto fenomene mësohen. Po me plan program, ato që ka aprovu Ministria dhe kam shiku me shumë kurreshtje, janë para pa me orë të punës praktike, ku këto gjëra duhet simulohen që nxënësit në mënyrë praktike ti diskutojnë, ti përjetojnë. Këto gjëra në shkollat tona kalohen, sepse thonë edukatë qytetare, s'është matematik. Në Amerikë është e kundërta, në Amerikë i kushton shumë rëndësi ato që thuhet democratic education of our citizens, creating democratic citizens, të krijojmë qytetarë demokratik, cilët e kuptojnë demokracinë, që e kuptojnë këto parimet e demokracisë që përfshin edhe tolerancën dhe tjerë. Te kjo që ne kemi në letër, në shkollë, në plan program, ne dështojmë. Nxënësit që në Gjermani, në shkolla është çrrenjos nacizmi, sepse në shkolla ju kanë folë për të keqen e nacizmit. Njerëzit brezat e ri janë rritë me idenë që ato ide dhunës janë këqija. Kjo nëse nuk insistojmë në këtë rrafshë, ne kemi dështu komplet së shoqëni. Pastaj tjetër, policia, institucionet do të me marrë pak më serioze. Hiq më larg se dje, për shembull, në lagjen ku jetoj unë, parkohen makinat lidhje pa lidhje dhe për makina njerëzit mund të rrahen, ndodhin këto incidente. Edhe unë dje pata një situatë tillë. Edhe thash, okay, nuk do rrahem me askan, po marr policinë, kuptimin e ta zgjidhin problemin se s'duhet kapën me njerëz spanjoll. Policia nuk jenë. Absolutisht, kështu që detyrohesh, ose të dalësh nga makina të bësh probleme, ose të heshtësh. Jo se cili e ka luksin të heshtë. Disa nuk heshtin. Kështu që është problem pak ma kompleks dhe duhet të jemi pak ma të përgjithshëm ndaj faktit që kjo prodhon një dhimbje e cila shkon përtej asaj që shkruhet në gazeta. Familjet e tëra vuajnë, fatmirësisht ne nuk kemi ngujime, më nuk kemi asë situata, po nëse vazhdojmë kështu do rikthehemi aty ku kemi qenë para 50 vite. Shpresoj shumë që jo, Albatros, faleminderit që ishe në studion e emisionit Imazh. Faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne do të vazhdojmë me marketing, do të vinë në këtë studio sociologja Hana Shala, do të flasim për temën, sërish për këtë se sa jemi ne shoqëri e dhunshme. Qëndroni me Imazh. Rikthehemi në studio, po vazhdojmë të flasim për temën që kemi zgjedhur sot në këtë pjesë të dytë e emisionit Imazh, duke marrë shkas nga një ditë ndërkombëtare kundër dhunës, e cila ishte ditë më parë, por thënë të drejtën edhe nga shumë tituj të cilët i lexojmë sot dhe nuk na bëjnë të ndihemi mirë. Tani është në studio sociologja Hana Shala. Faleminderit Hana që ke ardhur në studion e emisionit Imazh. Faleminderit për ftesën. Nisa me Albatrosin, si një shkrimtar që i shkruan dashurisë, paqes dhe më interesoi shumë mendimi i tij për këtë që ne po jetojmë. Me siguri edhe ty Hana të kanë bërë përshtypje që kohëve të fundit nuk është se nuk kemi shumë kronika të zeza dhe gjitha ka një kryefjalë dhunën. Apo i bjen kjo që ne jemi kthyer në avazin e vjetër, që thënë të drejtën dikur kemi qenë më shumë, ka pasur një vedisim tani kjo po duket që është rritur sërish? Unë i ndëgjova dhe bisedën paraprake me Albatrosin, disa pika veç u diskutuan edhe më herët. Unë personalisht nuk besoj që jemi një shoqëri e dhunshme, por mos funksionimi i ligjit edhe mos funksionimi i disa mekanizmave shtetëror i bën njerëz që ata t'i marrin punë në një farë mënyrë në dorën e tyre. Sikur shteti të ishte më përgjegjës, institucionet të ishin më përgjegjëse, duke filluar që nga edukimi në fëmijërinë e hershme dhe respektimi i ligjit, atëherë shumë gjëra do të zgjidheshin në mënyrën e duhur dhe nuk do të vinte deri te dhuna.
Një kënd shumë interesant që ke zgjedhur, Hana, është e vërtetë se aty ku nuk ka funksionuar ligji shumë shpesh njerëzit kanë vendosur që ta bëjnë ligjin vetë, kështu ke edhe një nga rastet që tha Albatrosi më ka ndodhur edhe vetë, kemi në parkingje jo ndoshta në vendin e duhur që njerëz të fjalosën, por i kemi edhe disa fjalë të cilat ne i kemi kaluar brez pas brezi. Fëmijët, për shembull, janë mësuar që shuplaka nuk është dhunë. Kjo për shkak se ushtrohet në shtëpi, e dikur është ushtruar edhe në shkollë, ka pasur raste të fundit, kemi rastin në Podujev që ndodhin në oborrin e shkollës, nga një profesor duke ushtruar dhunë. U dënua nga shoqëria civile, u fol pak a shumë në media dhe me kaq përfundon. Dhuna në një farë mënyrë është edhe çështje kulturore. Do të thotë secili popull e identifikon e transmeton në mënyra të ndryshme. Në popullin shqiptar gjithmonë dhuna ka qenë e pranishme në forma të ndryshme, kryesisht verbale dhe psikologjike, edhe fizike deri diku. Po për shkak që ka qenë një nivel i ulët arsimor i gjithë popullatës, por sot na pretendojmë me qenë njerëz të edukuar, pretendojmë me rrit njerëz gjenerata të mirë edukuar, kështu që kjo formë edhe ka filluar me u dënu, natyrisht në mënyra të ndryshme. Çka deshta me thënë është që sot edhe fëmijët prej moshave shumë të hershme e kuptojnë cila është dhuna fizike dhe verbale, edhe janë të vetëdijshëm që ajo është ndaluar. Ata çdo ditë më tepër janë të përgatitur që ta raportojnë atë, kështu që po krijohet edhe një zinxhir që deri diku mundohet me i zgjidh problemet dhe me shmang dhunën, me zgjedh komunikimin si pjesën adekuate për mu marrë vesh mes nesh. Prap lidhem te mekanizmat shtetëror, të cilët shumë shpesh kanë ngesje në këtë zinxhir. Nëse raportohet dhuna e prindit për shkak që fëmiu i tij u ka ushtruar në shkollë ose kudo qoftë, cili është reagimi institucional, për shembull në rastin e mësuesit që e përmenëm, ose nëse një grua e thret policinë dhe thotë që dhunohet prej bashkëshortit ose prej ndër anëtarit familjes dhe ajo pas disa ditësh ose javësh vritet, atëherë kujt i mbetet përgjegjësia, i mbet institucioneve dhe mos funksionimit të tyre. Kështu që sikur zinxhiri institucional të kishte funksionu, po ashtu edhe me një edukim të mirë prej fëmijërisë hershme, besoj që këto gjëra veç kishin mujt me i tejkalu shumë pak dhunë. A i shohim bashkë statistikat e policisë, cilat flasin për janar shtator të këtij viti dhe për të parë se a flasim për numra ndoshta të cilët janë kogja shqetësues. Forma të ndryshme. Rastet e dhunës janë të dënueshme sipas kodit penal të Kosovës. Në vazhdim ju sjellim statistika të rasteve të dhunës, të evidentuara nga policia e Kosovës për këtë vit. Numri i vrasjeve të cilat kanë ndodhur deri në tetor të këtij viti është 28, kurse numri i lëndimeve të rënda trupore në periudhën janar-shtator të këtij viti është 230. Numër i madh del kur bëhet fjalë për lëndime të lehta trupore, që arrin në 2284 raste. Edhe dhuna në familje vazhdon të jetë prezente në vendin tonë, por krahasuar me vitin 2017, ku ishin evidentuar 1269 raste, gjatë periudhës janar-qershor të këtij viti janë evidentuar 628 raste. Ndërkohë dhuna në vendin tonë po vazhdon të përdoret si mënyrë disciplinimi tek fëmijët. Rikthehemi në studio, ishin statistikat cilat i kemi marrë nga policia e Kosovës, një kronik të përgatitur nga Arlinda, shifra që besoj nuk janë shqetësuese. Dhuna në familje ishte 628, vrasje ishte mbi 200, lëndime të rënda trupore mbi 1000, të leta mbi 2000, që i bie që shifrat nuk janë edhe që duhet ndihemi ndoshta rahat edhe mund të themi që kjo ndodh në botë, sepse kur dëshirojmë të krahasohemi me të këqijat, Hana zakonisht krahasohemi me vendet perëndimore, që kjo diçka është e zakonshme në botë. Mirë, po ne jemi një vend i vogël, nëse flasim. Numër të vogël popullatës në krahasim me vende të tjera të botës. Prapë unë
po mendoj që dy pikat që janë edukimi edhe ligji, respektimi i ligjit, një ligj i fortë që kish mujt me i parandalu krejt këto, edukimin fëmijërinë e hershme. Edukimi mendon që këtë jetë lanë që nga kopshti, shkolla fillore, apo si duhet të involvohet përveç prindve që duhet japin kontributin? Faktikisht, pa diskutim që familja është e para që lunë rol në edukimin e fëmijëve, e pastaj vjen edhe institucionet arsimore duke filluar për nga kopshti. Nuk është esenca me qenë veç një landë e caktume. Po një edukim i mirë felt ku në bazë e ka komunikimin mes njerëzve. Largimin e paragjykimeve dhe stereotipeve, sepse njerëz duhet me kuptu që asnjë njeri nuk është i njëjtë dhe nuk ka arsye me qenë të njëjtë me njëri tjetrin. Kur vazhdojmë dhe respektojmë njëri tjetrin dhe ka një komunikim të mirëfillt, atëherë njerëz të mujnë me parandalu ose me ju shmang dhunës. Nëse flasim për atë që e diskutuam dhe më herët, jemi vetëdijsuar për të raportuar. Sot përzihemi në punët e tjetrit, sepse dikur thuaj mos të përzihemi në punët e shtëpisë e tjetrit, e raportojmë edhe kjo është mirë. Duhet thënë që edhe janë trajnuar edhe njerëz edhe ka pasur njerëz prej shoqërisë civile të cilët kanë ndikuar shumë në vetëdijsimin e kësaj shoqërie për të raportuar dhunën. Por duhet dalim te gjykimi, Hana, si e gjykojmë ne dhunën? E përmenda edhe më herët, ndonjëherë duke u munduar tregojmë që jemi kundër dhunës, dukemi të dhunshëm në kuptimin e gjykimeve rasteve ndryshme. Për shembull, ka një rast një mësuese godit një fëmijë, atëherë themi nëse kishte qenë fëmia im, unë ja kisha bërë kështu ose ashtu. Pse jemi kaq të dhunshëm në gjykim? Jemi të dhunshëm në gjykim për shkak të emocionit që s'dim ta menaxhojmë. Edhe për shkak të emocioneve, ndoshta edhe për shkak është edhe individuale, për shkak tipit njerit. Por me gjitha të... Sepse këtë nuk mund të ndryshojnë ndoshta ligji. Ma shumë në lind revolta ndaj një personi tillë, pse kam rrit deri aty puna. Pse institucionet shtetërore nuk i kontrollojnë mirë kopshtet, nuk i kontrollojnë mirë shkollat, nuk bëhet një punë e mirë me mësuesit, nuk janë të trajnuar mirë, nuk i kanë të i kalu disa gjana edhe secilit prind, që në këtë rast jënë prind ata që ma shumë revolton kër e shohin një fëmijë që ka qenë i dhunum, se e qesin në fëmijën e tyne edhe gjithmonë e shohin si çka kish mujt institucioni me bo. Për këtë arsye unë mendoj që është ashtu. Natyrisht është edhe karakteri, është edhe pak ndoshta vetë shqiptarët janë pak ma gjakënxet në disa aspekte. Kështu që në komentet janë pak ma të shpejt, jo durushëm. Janë ma të shpejt, po edhe arsyeja pse janë ma të shpejt, do më thoni ka disa varet prej disa faktorëve. Na jetojmë një jetë përgjithsisht jo kualitative. Jetojmë një jetë e cila ka mangësi të jashtëzakonshme. Kemi njerëz që jetojnë në varfëri relativisht skajshme në Kosovë. Kemi njerëz që jetojnë në papunësi, njerëz që nuk e kanë të sigurt të ardhmën e tyne, nuk e kanë të sigurt të ardhmën ekonomike, kanë probleme ekonomike, sociale, kështu që një njeri që nuk i ka të përmbushur nga gjanat bazike, nuk mundet me qenë i qetë edhe i lumtur, qysh e përmend i lumturinë dhe albatros me gjithsej në një aspekt tjetër. Prej një njeri i cili nuk është i përmbushur dhe nuk e ka të sigurt të ardhmën e fëmijëve të vet. Nuk mundet me prit që ai me qenë jashtëzakonisht i qetë. Pak me gjendjen në cilën jetojmë si shoqëri? Pa diskutim. Na nëse i shohim vendet e tjera të zhvillume, që i kanë të përmbushur nga gjanat e jetës dhe nuk kanë probleme aq më tepër bazike, por nuk kanë probleme as tjera, atëherë pse një njeri me qenë i frustruar, pse një njeri me qenë i predispozuar, u nervozuar më shpejt se sa që është situata në kështu që pa diskutim lidhet me kualitetin e jetës që i buhet në vend. Po më thoni që, Hana, që shpresa e vetme është që ndoshta gjenerata jonë të edukoj gjenerata tashme pa dash me fol për gjeneratat e kaluara, se ka pasur edhe ndërprind tanë të cilët kanë promovuar paqen edhe kanë promovuar këtë durimin që duhet ta kemi. Gjithsesi, është një shpresë për këtë gjeneratën e re, sepse kemi fëmijë të cilët sot
kanë mendimin e tyre dhe duhet ta dëgjosh mendimin e tyre e lemë të ushtros dun. Është mirë se po vjen një gjeneratë e re. Mendoni që pavarësisht mos funksionimit hallkave institucionale që ti i përmende, këta fëmijë do të bëjnë ndryshimin në këtë aspekt? Kjo është shpresa për ta ndryshuar? Pa diskutim, për çdo gjë gjenerata e re është shpresa që vjen. Domethënë çdo gjeratë është një shpresë më shumë që na me qenë njerëz më të mirë edhe shoqëri më të mirë. Çdo gjeratë e ka shpresën që ka me qenë prind më i mirë për fëmijën e vet. Në asnjë mënyrë jo pse tjerët paranesh nuk kanë qenë prind ose njerëz që kanë mirë eduku, por njeri shkon tu perfekcionu. Shoqënia shkon tu i kalu të metat e veta, tu qenë sa më mirë. Gjithmonë prapa njerit është shteti, një shtet i cili pretendohet me qenë i fortë, sepse njeri është i lidhur shumë me sistemin. Vet, as unë as te, as kërkush nuk mund të ndryshua sistemin arsimor, as sistemin legjislativ, as kur jo. Shteti i fortë e bën familjen e fortë edhe rrjedhoi botë edhe një shoqëri me ma pak probleme, me sa ma pak probleme. Çfarë mendoni për cilat aspektet dhunës flitet sot më shumë në Kosovë? Është dhuna në familje dhe dhuna ndaj në shkolla, besoni më shumë që është promovuar në kuptimin për ta kundërshtuar? Është promovu më shumë, po dhuna në familje është evidente, po sa që është dhuna ndaj gruas, po ashtu edhe dhuna ndaj shkollës, po sa që është bullying tash që është jashtëzakonisht aktual në për shkolla. Që duhet bëhemi gati, sepse është një temë që po diskutohet. Të pyeta për këtë, sepse në vazhdim do të përcjellim një rrëfim të një viktime dhunës familje, e cila afro 60 dekada është keq trajtuar nga bashkëshorti i saj. Tash për tash ajo ka gjetur mbrojtje në një strehimore, e cila kujdeset për gratë dhe fëmijët e keq trajtuar nga dhuna në familje. Një rrëfim i përgatitur nga Teut Mujaj. Në Hamiti, drejtoresh e njerës prej strehimoreve në vend, tregon për numrin e grave dhe trajtimin e tyre që u bëhet në këtë qendër. Nëse marrim periudhën 3 mujore, tash sa kemi rifillu punën, muj me thonë që këta 2 mujt e fundit numri ka qenë në rritje. Për gjatë kësaj periudhe 38 raste kemi pas korrekt, tetor 38 raste. Për momentin janë të strehuara 8 viktima ose përfituese, nana me fëmijë. Ju ofrojmë shërbime të ndryshme, prej akomodimit, ushqim, veshmbathje, trajtime psikosociale, vizita shëndetësore sipas nevojës që kanë, kërkesave. Por sa gjatë kanë të drejtë të qëndrojnë të viktimizuarat? Është një periudhë e caktuar që e parashel ligji, mirë po varësisht prej rastit, këtij situatës, qëndrojnë edhe këtu, derisa t'ju zgjidhet problemi. Po fatkeqësisht, mos shteti nuk bën diçka, nuk ka banesa sociale, rastet po viktimizohen prap. Kemi raste recidive, që përsëritet dhuna, nuk zgjidhet problemi afat gjatë, një problem mundet me bëni zgjidhje afat shkurt. Në këtë strehimore tash i disa javë po qëndron e mbrojtur edhe kjo grua, e cila është keq trajtuar nga bashkëshorti i saj prej shumë vitesh. Është e shtyrë në moshë dhe që nga fillimi i martesës thotë se burri e kishte rrahur vazhdimisht. Vuajtjet e saj si nën, si bashkëshorte janë të shumta. Është nën e disa fëmijëve, të cilët edhe këta të fundit njëjt ishin keq trajtuar. Që ka morë në brest atyre të aseta një se qëtë dhe ti ka dojë për gjystë. Ashtë në bretohëm, përse ka dhaja në gëru. O që shtoj kom tha, sa më sfal, ta të mund të krejt, pak mi hjeki syzat. Ta syzat të hjeki ta heqe dhe dhamt. Të me vita për ty me për hjeki dhamt. Nëse edhe më kope edhe përfytje se kum harëm atjen gjykat me thamë ka po përfytje, me thej përfytje më kope edhe për klause. Jëtë me thamë shu, tha për që tash ta kam i bo një tragedi të madhe. Automatin e kesh, dhe ishte me navro me automat. E ka morë 9 plumë e kish posë, 9 vetin a kam. Une me 4 qika edhe 5.000 9. So pluma, so njerë dhe ashtë pluma. Kuj ka marrë ato armë, aj? Vëllë, qike janë veç të rresës, asë nuk ko për vetë, ato se ajë nuk ko njëre që e vetë.
s'ke mujt me vetë, ke gudzuk me vetë. Unë që i ka jam me mu, që ati insanin dërë me nëj më smero. Se unë edhe për para këse ka po gjithë problem. Ti ju ka morë edhe në 2005, të një ka morë edhe një automat. Ka desht me vra fëmijën e vllavë edhe mua. E ka lejmë në polici, i nërë policia, a i automatin unë ja kom qitë. Po kur ardhë vakti për me ja falë, ja kom falë se s'kisha ku me shua. Kjo zonjë thot se në këtë qendër është shumë e sigurt. Unë këtë sa rahat jam nuk muj as me përshkru sa jam rahat këtë. Që se shah me para pikë që se shah ata me synë edhe që nuk më maltretat të rifare. Këtë me hangër mirë bëd, me pi, me nej, me më pastru. Gjithë shkofi është mirë. Drejtoresha Zana Hamiti thot se përkraja e institucioneve është e domosdoshme. Për sa i përket shërbimeve të viktimave, gjithçka është në rregull, përveç se për kraje financiare prej shtetit kemi shumë pak. Në niveli qendror na ka përkrah Ministria për Punë dhe Mirëqenie me një projekt që kemi apliku 50% shërbimeve i mbulon Ministria për Punë dhe Mirëqenie, po për shteti niveli lokal shumë pak. Ne i strehojmë viktimat e 8 komunave. E prej këtyre komunave që ju strehojmë, banorët e tyre nuk kemi ndonjë përkraje. Paktën deri tani. Shpresojmë që do të kanë mirë kuptim dhe do të na ndihmojnë. Kjo qendër është e gatshme gjithmonë të ofrojë ndihmë grave dhe fëmijëve të cilët janë të keq trajtuar. Hana, janë dy elemente që i përmende që në fillim të bisedës dhe thash që ishte një qasje mirë për të folur për këtë pjesën institucionale, cila është shumë e rëndësishme në këtë temë. Ja kam falë se s'kam pas ku me shku, ke një prej deklaratave të këtij rrëfimi, një viktime që dha për 60 vjetë ka vendosur të bëj ballë dhunën, për shkak se s'ka pas ku me shku, dhe në anën tjetër kemi zonjën drejtoreshën e cila thëtë që ka pak buxhet dhe i strehon 8 komuna në këtë strehimore. Pra, arsyeja pse njerëz pranojnë të jetojnë në një ambient dhunshëm në shtatirisin dhe fëmijët e tyre është për shkak se nuk kanë zgjidhje. Kjo është halama e dhunshme, se zoja në fjalë për shembull ka qenë e vetëdijshme që po i nënshtrohet një dhunë jashtëzakonisht të madhe, por për shkak të pamundësisë ekonomike në këtë rast, direkt ekonomike, që ta ketë një shtëpi të vetën, një pronë të vetën, të jetë e punësuar në mënyrë që ta mbajë veten dhe fëmijët e vet, ajo është detyruar që të jetojë në dhunë sistematike për vite dhe në fakt dekada të tëra. Këtu prap lidhet shteti, sepse nuk ka qenë në gjendje të asigurojë qoftë edhe një banesë sociale ose çfarë do lloj prone ku ajo kish mujt me jetu e sigurt. Në anën tjetër nuk ka qenë shteti ai i cili e ka ndalu bashkëshortjen e saj, shteti i cili nuk e ka ndalu mbajtjen e armëve, ose nuk është marrë me të, nuk e ka hospitalizu ose burgos pavarësisht nevojave cilat kanë qenë, cilat ka mujt me i pas. Sepse një njeri i dhunshëm ndoshta nuk duhet të trajtohet vetëm si kriminal, ai duhet të trajtohet si njeri me probleme psiqike, duhet të orientohet se ku duhet të drejtohet për shërim më të tjeshëm, ose çfarë duhet bëjmë ne tutje si shoqëri, Hana, përveç kërkesës që duhet ta kemë për institucionet që të funksionojnë, çfarë duhet bëjmë ne? Kjo do të ishte pyetja e fundit në këtë bisedë. Fillimisht, si noan ndoshta, ju jeni noan e 2 vajzave të vogla, fillimisht nga familja deri tek shkolla. Familja, baza e shoqërisë, aty e merr çdo fëmijë edukatën, aty e mëson komunikimin, durimin edhe gjitha vlerat e tjera njerëzore dhe humane. Njëjtat vlera shpresoj që fëmijët tanë t'i marrin nëpër shkolla për të vazhduar më tutje. Në anën tjetër, shpresoj që shteti një ditë të jetë në gjendje të përmbush nevojat e qytetarëve të vet, po ashtu sidomos nevojat e grupeve të marginalizuar, se nuk ka mundësi mi përmbush nevojat edhe nuk ka nevojë mi përmbush nevojat e njerëzve që janë të punësuar edhe janë në rregull me jetën e vet. Megjithatë, shteti duhet të mirret me njerëz të cilët potencialisht mund të jenë viktima të ndryshme. Njëkohësisht duhet të vedisohen gjeneratat e reja për të drejtat e tyre
duhet të vedisohen për të gjitha drejtat e tyre në mënyrë që mos të jenë viktim në asnjë aspekt. Asnjë ambient, do shta ku ata mund të jenë. Hana, faleminderit që ishe prezent në studion e emisionit Imazh, të urej sukses punën tuaj. Faleminderit, ishte Faleminderit. Të nderuar shikues, do të vazhdojmë tutje me një mysafir tjetër të ftuar në studio, është Ferdinand Samargji, me cilin do të flasim për përvjetorin e shenjtrimit të nënës Terez. Kur themi nënën Terez, menjëherë na aludojmë në paqe, deri tani folim për dhunën, por kush më mirë se nëna Terez ka promuar paqen nëpër botë. Rikthehemi një herë mas marketingut.